dritë e Dodonës. Shenjë e kombit, vendit tim u pranua drita. Dodona Pellazgjike dhe Tomor i Zotit të Pellazgëve. Perikli Ikonomi, historian. Perikli Ikonomi u lind në fshatin Bokopol të Beratit, në një familje që prej 17 brezash kishte nxjerrë priftërinë. I fundit prej tyre ishte babai i Perikliut, Papa Pavli. Ikonomi i fundit nuk do të ndihte këtë rrugë. Mësimet e para i mori në Berat nga rilindasi Bab Dud Karbunara, 1842-1917. Më pas vazhdoi shkollën në Korfuz, ku u njoh me Ismail Qemalin, i cili i zgjoi tek ai ndjenjën e atë dhe dashurisë dhe të çështjes kombëtare. Më pas studion dhe formohet si specialist i psikologjisë në njërën prej shkollave më të rëndësishme të kohës në Ballkan, në gjimnazin Zosimea të Janinës. Pas kthimit në Shqipëri, më 1916 jep mësim fillimisht në shkollat e Beratit dhe më pas në njësër shkollash në të gjithë Shqipërinë. Krahas mësimdhënies, shkruan dhe boton me shpenzimet e tij librat didaktik. Atë dhe shkronja praktike 1926. Atë dhe shkronja e plot për të tretën dhe të katërtën klasë të shkollave fillore dhe plotore të Shqipërisë 1932. Mineralogjia dhe mësime kimike 1933. Ai bëhet kështu një nga themeluesit e parë të arsimit shqiptar, kontribut për të cilin më 1956 u vlerësua me titullin mësues i merituar. Vdes në maj të 1977 në moshën 85 vjeçare. Perikli i drejtësuari Ikonomi thekson në Shqipëria e lirë duke ngritur zërin. Nëse Olimpi, mali i përmendur i Greqisë së vjetër, ka rëndësi historike sot, sa më shumë Tomori i Shqipërisë duhet të jetë më i përmenduri si selia parahistorike e perëndive të vjetra, të stërgjyshërve tan Pellazgo Yllirian, për çka duhet të ketë një rëndësi historike më shkëlqyese për kohën e vjetër. Tomori për Shqipërinë e lirë është monument i madh kombëtar. I drejtësuari Ikonomi nuk e duron dot heshtjen e librit në Shqipëria e lirë dhe nervozohet sërish. Si nuk u shkon mendja vallë se Dodona Dimërkeqe është mali i Tomorit. Dodonën Dimërkeqe nuk e kam thënë unë, por Homeri në librat e tij. Ja çfarë thot ai te Iliada, kapitulli i 16, 233. Akilehti i qoi aso kohe një përshëndetje Zeusit të Dodonës Pellazgjike e i thot në formë lutjeje: O Zot, mbret i Dodonës Pellazgjike që banon në ato vende të largëta,
e sundon mbi Dodonën dimërkeqe. A nuk është ky mali i Tomorit? Sa herë që kujton të thënien e Anastas Tragjeritit, faqe 304, ku thoshte se Dodona dimërkeqe në malin Tomor ka pranë lumin Dodon dhe një burim që bën çuditëra. Perikliu vinte buzën në gaz. Burimi i Dodonës, shpjegonte Stragjeriti, kishte cilësinë që të zbrazeshin ujërat e tij në kohën e mesditës dhe të mbushej prap me ujëra deri në mesnatë. Kjo farë çudie përsëritej gjithmonë. Këtë e thot edhe Plini, duke shtuar se në malin e Dodonës, malin e Tomorit, rrjedhin 100 burime. Atje krijohen 2 përrenjë të mëdhenj, ose 2 lumej. Njëri është lumi i Tomoricës dhe tjetri lumi i Zagorës. Por Tomori ka 2 lumej të tjerë të mëdhenj, Osumin dhe Devollin. Emri i këtij të fundit vjen nga fjala latine Deo, lum, Deoli, prej fjalës Deus, Perëndi, që do të thotë lumi i Zotit. Prej gjeologëve austriak më 1917 është thënë se Tomori ka brenda një liqen të madh dhe uji brenda tij shkakton burime të shumta. Në moshën 85 vjeçare, i drejtësuari Ikonomi shpërit buzagaz. Edhe fatthënësit e Dodonës flasin për malin e Tomorit. Historishkruesit e vjetër shkruajnë se fatthënësit e Dodonës quheshin Tomuri, fatthënat e tyre Tomure dhe Tomuros. Por kush nuk e di që të gjithë këto fjalë janë në gjuhën shqipe, që duan të thonë të mirat ose të mirët. Prej këtyre fjalëve ka marrë emrin edhe mali Tomor, që do të thotë mali i të mirëve ose i të mirave. Fatthënat quheshin edhe Pelie ose Pelea. Gjeografi Meletios, faqe 214, thot: pëllumbat Pelie quheshin gratë e tempullit, të cilat ishin barbare në gjuhën jo greqishte dhe dukeshin si zogj ndër të huaj. Në Dodon, Zeusi kurorzon fuqinë e dritës. Në zërin e dritës as zbrit Zoti vet, më i madhi Zot për me veprua. Një Zot më i madhi vet për me besua, sot është njeriu. Në plakat e Dodonës u gdhen në kode drite. Ashtë në fatin e njeriu të vendoset në njohjen e dritës. Ashtë drita
në ato çka mujt me hedh dritë mbi çdo gjë tjetër që ne njohim. Harmonia që mbretëron në ligjin e botës është prana e dritës në njohjet njerëzore. Çdo njeri është drita me pranua vetë. Mendimi nuk priret për ka trascendenca, sepse është vetë përmbajtja dhe trascendenca brenda mendimit dhe botës. Me lexua çka? Një e përboçme në pushtetin e paras është shumë e vogël përpara një vehte në dritën e vetes. Vetëm si libër bota përmban gjithçka, kërkohet për shpjegimin e saj. E dhëna e dritës është ende e virgjër në njohjen tuaj, kur të gjitha përpjekjet intelektualo-filozofike sot institucionalizohen si projekte të financuar vullnetshëm me para, çka do të thotë se iniciojnë t'i fshihen dritës. E vërteta nuk është një këmbvështrim aktual që sjell një libër i caktuar, riprodhimi ideal i institucioneve, individëve të veçantë, veprimtaria private apo shtetërore. E vërteta është produkt i lirë i shpirtit njerëzor. Dritë nga Dodona. Dodona pron i dritës. Fati i thënë në gjuhën tingull drite, mbetet tempulli madhështor i Zeusit pelazgjik. Aty u pagësua në komptin e dritës poezia. Por çka gjithë historia është gënyer, poezia mbetet. Shenjë, dritë, urti e vetes, liri. Kemi kësisoj një parabol, hapësirë drite, një qast, një tingull, një germ. Gjithçka është poezi, është copës poetike. Tek poezia, arti, e vërteta e madhe në kujdesin e qartësisë dhe të prekshmërisë shqisore e ndjesore në copëzat. Shkëndia poetike sjellin njeriun të ndjetë më afër me veten e tij. Urti e dashurisë është prani gjithmonë, sepse ndodh poezia, përthyhet në qenie që manifestohet në afrit të vazhdueshme me njeriu. Kështu, besuar në vargje, mbetet veç tingulli, si përshpëritje e rimuar. Është poeti që sjell si lojë e njeriut, urtin e njeriut si dashuri. Lexuesi bëhet natyra e thelbit të masës së poezisë. Si hapësirë, si kohë, vendoset në moralin e paqët që buron nga gjua e të urtëve, si mundësia e dukshme drejt së padukshmes.
Poezia dhe qenia e saj, si shkak ndodhje e vetë krijimit. Poezia është pranuar si dëshmi e vetë krijimit. Poezia si krijim është qenie. Qenia e saj nuk qëndron tek njeriu. Tek lexuesi shpërfaqet qenësia e saj. Dritë nga Dodona. Tregojnë shfaqjet e mëdha të fjalës. Tashmë, fjala ka shpallur universin e saj. Të mësohemi të respektojmë kuptueshmërinë e saj, si njerëz të drejtësuar. Fjala, si koherencë e përkryer, merr kuptim në vetë lëvizjen ku është përcaktuar të lëvrohet. Si thënie filozofike, fjala në faqet e librit fiton të drejtën hyjnore, ekskluzive, të objektit që flet, aty ku teksti çarmatoset dhe libri paqtohet. Fjala, si mënyrë e privilegjuar, ushtron pushtete të privilegjuara. Por çka humbet fjala e hiqt, emocion, kur ajo bie në honin e hiqmosgjës, në cektina moçalore, në llumin kundërmonjës të propagandës. Së paku, le të kthejmë fjalën në atë që është fjalë, në atë çka bën fjala, kur është shterur shkalla e bekasisë. Thënia dhe domethënia si raport referencash të lexuara. Le të dëshmojmë që fjala të mbetet e tillë. Çka te pellazgët hyjnor u pranua drejtësimi, fat i than, vetë magjia, ish, është poezia. Në Dodona e poezisë u shenjtërua poeti Frederik Reshpja, Martin Camaj, Tonin Kaçi. Në ars poetika e vetes time, Vera Vasia u bazani i shpirtit në poezinë shqipe. Të kërkosh vjeshtën që të ndjesh trishtimin futur në mes njerëzve, aty është stina e saj. Peisazh. Një rrezë dielli thye nakullin dhe shkon të gjej një fije bari. Një re muri pamjen e syrit, ndërsa harku i qiellit u pëvetull.
Atje, ku ndaj fundi I saj për qiellit, një varg I gjatë thojsh u bëre e bardhë, që çukiste diellin. Pëllumbi në faqen e jetës. Le të humbe vërteta. Ajo ruan vetëm emrin e saj. Në fillim të orës biologjike, dikush kërkon të prek një yll. Shkëndije qiellit mbi ujin pafund. Shkruan jetën dhe pëllumbin në faqen e saj. Është vetëm një vizatim në ujë. Të vizatosh në ujë? Me duart ngritur drejt qiellit, mu duk se hapa rrugën e dritës, prej nga pash kohën që kishte mbetur atje. Ku e kam lënë unë rinin time? Një kusi varur në gjak, ndryshkur qoshes e vetmuar, mbi ujë hishuar dhe pasjar. Është si unë. Zemrën e kam harruar te një këngë e largët. Acari I shurdhër lote shfryn dhe më thot, është si unë. Një dek këputet, me detin kërkon një mushama. Qielli një grusht, nuk e ka harruar dhembjen. Nuk di përse zemra poshnje përkund të rris trishtimin. A e vetes time është një kohë në trajtën e të kuptuarit, por të qenë A e vetes time, simbol I shkronjës A. Është një mundësi për të fituar ose humbur, ose të pranoj kalimin nga uni tek unë. Vjesht një zog I vogël pikon puplat dhe shiu lak drithërimën e degës që cicërin. Jam vëllaut, poeti në gjuhën e zogjve, është njoja e natyrës, e poeti në patin e thanë, Ziko Kapurani, poeti jam natyrë. Me poezin jam libri yt, ku gjej nanën Aleksandra, me dhimbjen time, një lumë me balada, gjej vëllain e humbur në re,
motrën në mjegullën e dritës, një ri e thinjur me buzëqeshje. Me gruan harruar, shpirti me dëvorën, kërkon të bëhet maj, mal, poeti e të gjitha dashurit, shpirti, dëbora e thinjave, ti grua. Libri është poezia ime, është sti, një stin pa stacione, veç mujt me undal në një pikë vese e me perëndua mbi një gjethe vjeshtore. Stin e poezisë është drita, muaj i dashur i poetit Maj, miku tim Skënder Rusin. Miku im, pra ndodh poezia atje ku rri vetmia, dashnia trup drite në pafundësi, i vetëm në fund të rjeshtit, brenda të padukshmes, shoh, e vdeku na sheh, lexon erën, frymës sime. E vërteta e poezisë roket e pagoj me ikjen e erës. Nëse dim se ç'është poezia, ajo s'është. Qëndron me mua gjithçkaja e dhinjes, e pagoj me ikjen e erës lëviz. Heshtja tenton të shoh, mbetet një hap larg aty vetja. Universi, Zoti, rilind, krijohet në shpirtin e poezisë, asaj që ikën me erën, tia e ti, uni i tis. Gjithçka e një mend nuk është vetëse një qast. Aty unë i bohem i tis, aty unë arri të them ti. E tashmja ku tia bëhet e pranishme, humbet së shkuarës. Unë mundohem të kap, një tingull më kumbon veshve, një këngë mundohem të këndoj, belbëzoj. Me të vërtet, diçka ekziston askur, mungimi i plot tek vetja dhe shkaku asnjëherë i ditun. Ti i parashënuari një qasti të epërm, ti i pushpërisë Zotit, vetëm kaq. Zërin e ha mjergulla e syve. E pan Zotin të qaj me kryet, shtrënguar mes duarve vet njeriut. Aty ku sapo ndodh koha dhe hapsina, zëfill një ting. Aty dëgjohet një za,
Gjithë leximit, poezia. Gjithë harresës, poeti. Gjithë mos leximit,